Plasaritja e shtëpive, rrëshkitja masive e dheut dhe dëmtimi i sistemit të ujësjellësit ka bërë që banorët e Gjexhanit në Kukës të protestojnë ndaj kompanisë që shfrytëzon minerali në këtë zonë. Kryeplaku i fshatit thekson se kjo situatë vijon prej vitesh. Duke parë dëmtimin që ka bërë me prishjen e ujit, me prishjen e tokës, me prishjen e kollotave, me prishjen e shtëpive, aty praktikisht ne u mlodhëm sot për të marrë një vendim kash i firmës. Cili është vendimi? Vendimi i jon, i katunit është që të bëjë shkresa dëmon policisë, qakut, prefekturës, shtetit, për një afat shkurtër të marrë masa që këtë dëmtimi që janë bu o të likuidohen nga shteti, o ne t'ikim nga fshati. Banorët deklarojnë se kanë vendime gjykatash, që faktojnë se shtëpitë e tyre janë dëmtuar nga punimet e kompanisë minerare. Që ishë në vitin 1994 me vendim të këshillit ministrave, shtëpijat kanë qenë të jashtë, të pa banuar, e kemi me gjyqin të fituar. Dhe çdo 10 vjeçar, thot shteti, thot është shfuqizuar. Po ligji e shfuqizon ata, po shtëpia është aktualisht e rënuar dhe është diçka që shifet me sije. Kemi shku te prefekti, jemi anku, prefekti na ka nxjerrë jashtë. Edhe ka thënë mos bëni gabim të delni te veni punës, te kretve më na kamuflas në burg. Kompania që shfrytëzon në tokën në Gjexhan deklaron jashtë kamerave se disponon të gjitha dokumentet nga Ministria e Industrisë dhe ajo e Mjedisit për shfrytëzimin e mineralit në këtë zonë.